ata vazhdojnë me umbur me pislëqet e veta. E te momenti kur ti e merë guximin me kritiku, e merë guximin me këshilu, ata ti të kritikojnë pse e kritikon të keqen. A i ka drejt me umbur me të keqen, ti s'ki drejt me kundërshtu të keqen. Si që ishte rasti para disa ditëve të një figure publike, politike, të të musëm duhet burë me pasë fëmi. Shkencën e kam mjafton shkenca. E mas një kohë e delë me kallu se s'ka në lidhe kjo punë me shkencë, pa shkencë, pa i ka një burë të nëzëzë atin edhe. Edhe apet pa burë s'pas ka mujtë kur gjohë me po atin. Lënat shkencë që e përdorë për me mashtu njërësit. Edhe në momentin që ti reagon, me thonë ti, a i didi që ka i të forë, se kjo që i të forë nuk është normal. Edhe të nuk i të ufru modelin e mirë, ti të ufru modelin e një gruet përdalën, një gruet poshtën, një gruet likë, e cila dhe më thonë, bëhat me fëmija, se dhe a i fëmija ka e ka babë, nesër a i fëmi që shka me e vazhdu jetën e vetë, kur fëmijit ka më thonë, ti ka e ki babë. Se unë e kam babë filonin, ti ka e ki babë. Normalisht, deri tash, kjo konë një prej shkaqeve që kanë kryu stres të fëmijit. Ta një ata mundohen me edukue brezat e ri, me thonë që nuk duhesh mu qëtit. Edhe nëse një fëmi e binë të shkolla dy prind me shkuj, normal është këponë. Ose nëse bin fëmin të shkolla dy prind femra, dhe kjo është normal. Po edhe nëse vjen një fëmi të shkolla, thotë që më s'kam babë, ose edhe kjo është normal. Shvedëm, ata njëzit e prishur, për cilët fola pak marët, janë këta që në përmes këtyre formave e tregojnë atë deformimin e tyre. Mental, psiqik, moral, edhe normalisht njësra dhe fizik. Me transformimet e tyre që i bëjnë. Monstruma. Të shumë në jam i vedeshim se kjo fjallë monstrum, ku të dhujsh atë kamë, o, ti, o, gjën neve në sulmon, në akuzon. Vjen ke që mu më dhimë është ti, se na musliman të jemi të mbrojtëm për këti loj transformimi, këti loj produkti Frankenstein. Na jemi të mbrojtëm, sepse na, alhamdulillah, e cimu dhe Zoti, Zoti nga ka kryu, nga ka dhonë udhëzimet me jetu me to, dhe vazhdim na me jetu qashtu si kemi qenë. Ama neve në dhimë se në ju, me men kryje, të pas këshilu e së përreth, ju me vazhdu këtë udhë shëmtume, e me ardhë në këtë pozit të denegrimit pozitës njeriut, në këtë pozit ka shtullt, neve në dhimë se në ju. Normalisht, e dyta, nuk do lejojmë në fëmijët e tonë i pas model juve, se kemi amanet në fëmijët e tonë. Edhe ne kemi detyrë dhe obligim me botë shmosë, me mbrojt fëmijën tem nga modeli që te ja imponon ati dhonëshëm në TV, në ekranët televizive, në faqet e ndryshme të internetit, në parlamentet tona fatkesisht në përmes votimit të ligjeve që e shkatrojnë familjen. Ne kemi borç me luftu, se luftojnë për mbjetesë. Mbjetesën tonë dhe mbjetesën e ketë species njerëzore normale. Në kështu që sa kemi qenë ti arogantë në promovimin e modelit tanë, unë kam me qenë 10 herë më arogant se ti në luftën për të mbrojt specien normalet njërjut. Zguxoj me hesht, zguxoj as me kalkulun këtë rast. Ka mundësi me më kushtu, letë në kushtoje. Ma mirë letë në kushtoje dhun e agresion, e presion prej këtyre qarqeve të deformua dhe të njërjut modern, se sa dhe më thonë me leju na krejt njërzimi mu bësja ta të prishur e degenerum e qëkatrum. Andaj, në ajetin 136, populli i Hudit a.s. i thotë kështu, kalu, se va un alejna e va adhte em lem tekun minë lëva idhin, ti ndesh në këshilove, ndesh në këshilove, na kina me vazhdu rrugën e degenerimit. Shëve, kjo është apet e but, se sot gjua e këtyve qafirave, mushrikve, idhujtarve, timve qmendurve, prishurve, sot nuk është shumë. Sot ja dëjesh me mu, ja je kunder mua. Nuk dhëtë si këta apet, kanë fëllë but, ka dhënë të ndesh në këshilove, ndesh në këshilove, na kena me vazhdu dhe në tonë. Të dhënë, jo, të s'ki dhejt asë me këshilu, e para,
Edhe dyta ti duhesh më bëhë si na për ndu që na kena me të gurzu ty, na kena me të burgos ty, na kena me të mbi ty. Kështu thënë këta? So, ti zguzon me folë kundër tymve, se burgosesh, se je kundër lirisë, se shprejes, lirisë e mendimit, lirisë e përzgjedhjes. E na, a kina drejtë, a kina lirina të shka me mëndu, të shka me zgjedhë? Jo, ju s'keni drejtë, po shka, veç ju keni drejtë, preshta, degjanumta, shkatrumta, ju bërlokja. A ju keni drejtë, a nas kina drejtë kur gjo? Kështu është citata. Kush do për neve me dalë me folë kundër këtyre fenomeneve, ata i ngjesin etiketa, e padisin në gjyq, mundohen dhe më thonë me pareqici njeri problematik, i prapambetur, i para 15 shekujve, ma betet e ndryshme që ketë ju i kini të pa, i kini ndëgjo. Andaj, sot qenë ka dhe maje e kërësitata se sa në të kalumen. Ata thanë, o Hud, më së lodhë me neve, ti ndesh në këshilove, ndesh në këshilove, na kina me vazhdu rrugën tonë. Ashtu si kur se e përmenë Allahu dhe gjerë për ta në surën Hud, ajeti 53, kalu ja Hudu, ma gjëtena bi bejinetin, wa ma nahnu bi ta viki alihetina an kaulika, wa ma nahnu leke bi muminin. O Hud, pa marë për asyjë qëfar argumentin në sjellë të neve. Ne nuk e kemi njët mi braktis hynit që i adhurejnë veç Allah. Dhe na se kemi njët për shkak të fjalëve tuja me lonë besimin tonë. Dhe ne asaj që ti në afret në te nuk i besim. Dhe dhe deri këtu shive, edhe kjo ajet, edhe ajeti në surën Shuara, fletë se ata veç dojnë mi të regu Hud, dhe risam mosu lofti me neve se na e kemi besimin tonë, e kemi botën tonë, ti vazhdo në botën tonë. Sot jo, sot kërcënojnë nëse ti e ke guximin, e ke elanin, e ke vullnetin, edhe vazhdon me artikulu atë që e thot Allahu i madhreshëm krijuesi i qiellit në të gjitha librat e tij të shpallura, po sidomos në librin për mbylljes të këtij shpallëve Kur'anin, dhe atë që neve na mëson njeriu më i mirë në fytyrën e tokës, i paraqitur si njeriu më i madh në botë prej muslimanëve dhe jo muslimanëve, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, udhëzimet e tij. A i thot, ti zguzon me fol. Ti zguzon me fol.